kundër përgjigje Ramës në Raj 3 gjikon di reagon ashpër. Dokumentari i stisur duket sikur janë bashkuar armiqt. Juristja Brizida Gjikondi në një intervistë në një emision televiziv foli për dokumentarin e Raj 3 dhe kundër përgjigjen e kryeministrit Edi Rama. Gjatë sa interviste, Gjikondi u shpreh se i gjithë dokumentari ishte i stisur dhe si pasaj, nuk ishte as pak për qëllim demaskimin e të vërtetave. Është sulmuar tek premtimet që ka dhënë. Ka një tendencë shumë pozitive ndaj shqiptarëve dhe Shqipërisë. Ai ka një antipatik të kahershme ndaj Melonit. Ne dim që Meloni ka vënë kandidaturën e saj dhe gjithë infeksioni që ndodhet aty, ne jemi si dëm kolateral të kësaj përplasje. Gazetari ka bërë një dokumentar shumë agresiv kundër babait Melonit që nuk jeton më. Dhe Meloni e ka thënë që ka qenë e braktisur nga babai, tani po thot për shtetin shqiptar që i jemi narkotrafikant, pra po bën një luftë politike. Mund të them që kur ka ardhur Meloni, Raj ka probleme me Melonin. Është e vërtet që në Shqipëri dhe Itali mund të ndodhin që pseudo e djatha shqiptare me Berishën në krye është në linjë me të majtën shqiptare.